Dyndja e pushuesve vendase të huaj drejt Bregdetit të Jugut ka krijuar trafik të rënduar para ditën e kësaj të diele në qytetin e Vlorës. Në zonën e Skelës, në rrugën transballkanike si dhe përgjat lungomares, fluksi automjeteve ishte shumë i lartë. Radha e gjatë e makinave niste që në hyrje të Vlorës për të vijuar më pas në të gjitha akset që të çojnë drejt plazheve të Vlorës, por edhe në zonën e Bregut. Ndërkaq, efektivët e policisë së Vlorës u vendosën në akset kryesore për të orientuar trafikun.